Sipas Qendrës për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve, më shumë se 1 milion amerikan vuajnë nga lodhja kronike. Nëse shpesh ndiheni të lodhur, mund t'ju japim një përgjigje, për të cilën mund të keni qenë në kërkim. Dehidratimi mund të çojë në rënje të konsiderueshme të energjisë, humorit dhe aftësive njohëse. Çdo njeri ka nevojë për energji të vazhdueshme gjatë gjithë ditës. Ne përfitojmë energjinë tonë kryesisht nëpërmjet ushqimeve që konsumojmë. Sigurohuni që të hani vakte të vogla gjatë gjithë ditës dhe ushqime të shëndetshme si fruta, perime, arra, pashtu edhe farat. Këto shërbejnë për të mbajtur të lartë nivelin energjisë. Për fat të keq, shumica e shoqërisë mban telefona dhe laptop pothuajse gjithë ditën me vete, por studime të ndryshme kanë vërtetuar se ekspozimi ndaj dritave blu dhe të bardhë që vijnë nga pajisjet elektronike ndikojnë në trurin tonë. Studimet kanë treguar se ata që konsumojnë një dietë të lartë në yndyrë mund të kenë përgjumje gjatë gjithë ditës dhe paftësi për të përqendruar. Ndaj siguroni që të hani shumë karbohidrate të shëndetshme. Dhe së fundmi, studiuesit në Universitetin Brown thonë se pirja e alkoolit në orët e mbrëmjes stimulon trupin dhe mendjen më shumë se në çdo kohë tjetër të ditës. Prandaj, nëse ju pini alkool, të nesërmen do të jeni shumë të lodhur.